Për shëndetje të ndëruar në zënës, mirë se po takoemi në orën mësimore kushtuar lëndës e historisë për klasën e gjashtë. Unë jam mësim dhënësi Bekim Paci. Së të ndëruar në zënës, bashkarisht me ju, do të trajtojmë një njësi mësimore, e cila hyn pra në kuadrë të temës apo të kapitlit të personaliteteve të shquara në antik dhe ashtu si që kujtojë të ndëruar në zënës nga orët e kaluara, ne kemi filuar me trajtimin e dy njësive mësimore të personaliteteve pra të lingjës së lasht dhe kemi vazhduar më pas në personalitetet e romës së lasht, kurse sëtë bashkarisht me ju të dashur në zënës, do të mundohemi të trajtojmë njësin mësimore personalitetet historike të Greqis dhe të Macedonisë së lashtë. Dhe si zakonisht në hyrje, ne e formulojmë një pyetje kyqe, bi bazën e së cilës mundohemi të realizojmë gjithë njësin mësimore në vazhdim. Pyetja kyqe e kësaj njësie është cilët ishim personalitetet kryesore të Greqis dhe Macedonisë së lashtë, dhe ku që ndronë pra roli rëndësia e tyre në histori. Në vazhdim, mund të shifni librin histori 6, faqe 50 dhe 57, ku mund të gjeni disa nga këta personalitete që do t'i trajtojmë bashkarisht me ju, edhe pse janë të shumët, ne do të mundohemi të përshëndrohemi vetëm në disa prej tyre të cilët kam pas më shumë rëndësi dhe kontributi tyre ka qenë më i madhë në kontekstin e dhe në historik. Pra ndaj, duke marë parasysh edhe kohën e kufizuar, ne do të vazhdojmë me personalitetin e parë, pra që vjen nga fusha e ushtarake, pra general, dhe ky personalitet është një nga personalitetet më të shquara pra në Greqin e Lashtë, përveç se ka qenë general, ky një herët ka qenë edhe burë shteti, pra udhëheqës shteti, dhe po ashtu ka qenë edhe një orator i njohër në qytetin e Athinës. Ka qeverisur në Athinë rrëth 30 vite, gjatë qeverisës e ti, qyteti Athinës ka arritu një sukses të zhvillimit të saj, dhe si rezultat i këti suksesi, ky personalitet, pra Periklio, ka realizuar një sër reformash të cilat kanë ndikuar edhe në zhvillimin e demokracisë pra Athinase dhe ndër reformat më të njora të realizuara nga perikliu, ne i kemi renditur disa prej tyre. Filimisht, reforma e parë është se ky ka ndikuar në përmirësimin e jetës shoqërore në Athinën pra e lashtë. Pastaj kemi një zhvillim të tregtisë dhe të kulturës. Kemi hapjen e disa shkollave, ndërtimin e teatrove dhe një nga reformat kryesore të Perikliut është po ashtu edhe vlerësimi i artit ku mendimin e disa artistve, si që është fidja për cilën do të flasim në vazhdim, kanë ndërtuar edhe monumente arkitektonike të cilat kanë qenë pra pjesë e akropolit të Athinës. Dhe gjithë këto suksese të këti personaliteti në histori njëhen si epoka e perikliut, pra e cila ka qenë periuda më e zhvilluar më e dhe më e shkëlqyer në Greqin e lashtë. Në vazhdim kemi pra personalitetin nga fusha e artit, pra është një skulptor i njohur i Greqisë së vjetër, prap i shekullit të 5 para erës son dhe ky personalitet shquhet në histori për realizimin e një sër veprash të artit ku në mesin e tyre ne i kemi përmendur disa prej tyre. E para ndër kryeve prat e ti, ma dje konsiderot, është statuja e Zeusit, pra e përëndis Zeus në Olimpia, e cila konsiderot një nga shtatë mrekulit e botës antike, për cilën edhe keni pas rasin të ndëgjani, kur kemi shpjeguar për mrekulit e botës antike. Dhe pastaj vepra e dytë e këti skulptorit të njërë ka qenë edhe statuja e përëndeshës Athena Parthenos, si që njët në histori, e cila ka hy në kadër të akropolit të Athines. Dhe gjithashtu një rëndësi dhe një rol i madh i këti skulptori është se kë pikrisht me një grup skulptorës të tjerë, grek, ka realizuar edhe Parthenonin, pra po e shifnin këtë pjesën këtu Parthenonin, pra një tempull i cili konsiderohet si tempull i kryesor pra në akropolin e Athinës, i cili edhe sot është pra ekzistent dhe gjendet pra në Athinën e Greqis. Në vazhdim, kemi një personalitet nga fusha e historisë, më saksisht është Herodoti, i cili pra ka jetuar në sheklën e 5 pashtut po para e rëson, dhe konsiderot ndër historianët më të njohër në Greqin e Lashtë. Ky personalitet ka, ka realizuar një sër ullëtimesh në vendet e lingjës e Lashtë, si në Egypt, Babiloni, në Persi e në shumë vendet e tjera, dhe si rezultat i këti ullëtimi të Herodotit, a ka shkruar një vej për kryesore e cila mban titullin historia dhe e cila ka gjithsej pra nën vëllime, pra pjesë, dhe në këtë vepër ajë ndër të tjera përshkruan edhe luftrat ndërmjet grekve dhe persianve, pastaj na jep informacion shumë të rëndësishme edhe për piramidin e Keopsit, pra një nga 7 mrekulit antike të botës, pastaj përshkruan qytetet e Babylonis, përshkruan rendin shushëror të Persis e shumë informacionet të tjera të cilat i përmban kyliber dhe merita e ti kryesore është që ky ishte i pari që ka paracitur një përshkrim të një historie të përgjithshme botrore. Pra ndaj, si rezultat i këtyre sukseseve të Herodotit, ky në histori konsiderohet si babaji i historisë. Në vazhdem, kemi një personalitet tjetër, po ashtu nga Grecia e Lashtë, mirë po nga fusha tani e mjekësis. Pra, një nga mjekët më të njohur që një historia është pikrisht edhe Hipokrati, i cili ka jetuar pra gjatë shekujve 5-4 para e rësun. Ky personalitet kërkon të të analizën të shkacet që sillin pra mundjet e caktuara dhe vlerësohet një nga personalitetet më të rëndësishme pra në mbarë mjekësin, pra në lëndën e mjekësis. Dhe ajo që farë edhe sëtë egziston nga ky personalitet është pikrisht betimi i ti, pra trashegimia me e orë e Hipokratit është pikrisht betimi i ti, ky betim pra është një tekst i shkruar që përbën një kod sjellje, të cilët duhet i përmbahen pra të gjithë mjekët. Dhe kët tekst mund ta lexoni në libra të juaja të klasës së 6 për më detaje për të kuptuar se çfarë përmban pra betimi i ti. Dhe si rezultat i këtij suksesi të Hipokratit, ky konsiderohet pra merret si babai i mjeksis, pra i lëndës së mjeksis. Në vazhdim kemi një nga personalitetet më të njohura të Greqisë së lashtë dhe ky është Platoni i cili ka jetuar gjatë shekujve pra 5-4 para erës sonë. Dhe Platoni konsiderohet ndër mendimtarët, ndër dietarët më të njohur jo vetëm në Greqinë e lashtë, por edhe më gjerë, më konsiderohet në dërë mendimtarët më të njërë të qytetrimit të sëtëm evropian. Dhe në vitin 387, para e rëson, ky themelon shkollën e vetë, shkollën e ti të cilin e emërtan si akademi. Dhe disa studius me ndojnë se pikrisht akademia e Platonit konsiderohet si universiteti i parë në Evropë. Vepra kryesore e Platonit mban titullin Mbi Shtetin dhe si mbas Platonit shtetin duhet ta ullheqin filozofët ta mbrojnë ushtarët ndërsa ta zhvillojnë zëjtarët dhe bujqit dhe në vazhdim do flasimi për një personalitet tjetër shumë të rëndësishëm të greqi së lasht dhe kjo është Aristoteli i cili ka qenë pranë zënës i Platonit të cilin e trajtuam pak më parë Ky personalitet konsiderohet dietari më i shquar i Greqisë së lashtë, si dhe një ndër personalitetet më me ndikim në gjithë histori njërzore. Ka qenë pra në Akademin e Platonit për 20 vjetë radhazi, gjithashtu ajo që fare karakterizan dhe e bën të shquar këtë personalitet, është se ky pikrisht ka qenë mësues i Aleksandr të Macedonis, apo si që njët më vonë si Aleksandri i madh, apo Leka i madh, i cili ka qenë pra mësua si ti 7 vjetë radhazi. Dhe në vitin 335, para e rëson, këtë themelon, pra formon shkollën e vetë, të cilin e emërton si liceu. është autor i njësër vej pra shtë njora, të cilat edhe sëtë shfrydzon dhe janë aktuale në shumë shkolla dhe universitetet të ndryshme në Evropë, ku në mesin e tyre ne kemi përmendur vetëm disa si më të njohura, si më të rëndësishme. Dhe ato janë politika e tij, fizika, etika e shumë e shumë vepra të tjera. Dhe mendimet e tij për atë Aristotelit për shkencën vazhdojnë të ndikojnë në historinë e mendimit njerëzor edhe në ditët e sotme. Në vazhdim kemi një personalitet nga Macedonia e Lashtë dhe kjo vjen nga fusha e ushtris e komandimit pra ëdheqës ushtarak pris politik i Greqisë së Lashtë, i Macedonisë së Lashtë më falni dhe kjo është Filipi II i cili ka jetuar gjatë sheklu të katër para e rëson. Pra ka qenë një mbret i Macedonisë së Lashtë dhe shteti Macedon ka arritur një zhvillim shumë të madhë gjatë qeverisës, gjatë sundimit të tië. Filipi II ka arrit të realizoj një numër të madh reformash, mirë po ajo që është me e njohër është reforma në ushtri, ku aj arrin të formoj një njësi ushtarake e njohër në histori si falangat, e cila përbëhe nga 16 reshta këmsorësh të cilët kanë qenë të pajisur, pra me shpata, me mburoja dhe me heshta të gjata, të cilat njën si Sarisa dhe këto heshtat të gjata arinin deri në 5 metra, dy anët pra të falangës mbroheshin nga kalorsia. Dhe këtu tashme të dashën, zënës po e shifë në një ilustrim të falangës Macedonase dhe heshtat të tyre dhe kjo pjesa anash pra mbrohe nga kalorsia, dhe ishte një nga njësit ushtarake më të njohra të kohës të themeluara pikrish pra nga Filipi i dytë i Macedonisë. Dhe në vitin 338, Filipi i dytë arim pra që të pështoj edhe Greqin, pra edhe kjo një sukses i Filipi të dytë. Për të vazhduar me Aleksandrë e madhë, pra të birin djalin e Filipi të dytë, i cili ka jetuar pra dhe sunduar gjithashtu gjatë shekullit të katërt para erës son, i cili konsiderohet një nga strategët më të njohur në të gjithë historinë njerëzore. Prindrit e tij, pra ishin Filipi II dhe ajo çfarë është e rëndësishme të dihet se ky ka qenë nga nëna pra e pirit, e cila quhet në historisë si Olimpia, pra e cila ka pasur prejardhje nga e pirit pra fëmirin dhe rinin e ti e ka kaluar pikrish në eper, pra afer dajve të ti dhe është rritur të gdajt të ti pra në eper nga nëna Olimpia. Dhe ajo që ka ndikuar në formësimin e ti, në suksesin e ti, është pikrish në mësusi i ti pra Arisoteli, për të cilën ne shpjegua mësipër nga i cili ka mësuar mjaftë shkenca të kohës ka studiuar artin ushtarak, me shrast me ndonë të pra që të formon një përandurit të madhe. Pas si e fuqizan pra falangën që të reguan mësipër, kë filloj të pushton të disa vende pra të lingjës. Luftimet e ti zgjatën 10 vjetë dhe pushtoj Azin e Vogël, Egjiptin, Mesopotamin, Persin dhe Indin. Dhe në këtë pjesën, këtu poshtë ne kemi paraqitur një hartë të pushtimeve të Aleksandrit të Madh dhe siç po e shihni kjo me ngjyrë të portokallt është rruga e fushatave të cilën e ka ndjekur Aleksandri i Madh. Pastaj këto me të kuqe janë betejat më të njohura që i ka zhvilluar ky njeri, ky udhëhes, ky strateg i njohur i Maqedonisë së Lashtë dhe madje në hart paraqiten edhe disa qytete të kriuara pikrish nga Aleksandri Madh, ku shumica për tyre pra mbanin emrin Aleksandria. Dhe pushtimet e Aleksandri të Madh kanë ndihmuar edhe në përhapjen e kulturës greke pra në lindje, e cila njët si kultura helenistike. Pra edhe kjo një karakteristik, një vequri e Aleksandri të Madh dhe këtu si për e kemi paracitur një ilustrim të Aleksandrit në betejen e Isos, të cilën e ndesh pra pikrisht me darin e persis. Dhe për fund të dashën zënës, si zakonisht ne e kemi një dëtyr shtëpije për ju, dhe si që për shif një dëtyra kërkohet që ju të plësoni këto vendet pra boshe, apo të zbrasta, dhe gjithsej janë djetë kërkesa apo djetë pyetje të cilat kam pra ndërlidhje me njësin mësimore që më ne e shpjeguam, dhe për shqarem se si duhet të plëcuar, ne po e tregojmë vetëm përgjigjen e të pyetjit së parë, për të vazhduar ju pastaj me pyetjit e tjera. Dhe si që po e shifni, këtu e kemi lan një zbrastir dhe po e kërkojmi një personalitet i cili ka ndymuar në përhapjen e një kulture që quaj pro helenistike. Dhe fjala është për pushtimet e Aleksandrit të madhë ndymuar në përhapjen e kulturës helenistike. Dhe në këtë mënyrë pra, ju do vazhdojni të i plotësoni edhe pyetjet tjera në vazhdim. Andaj të dashur në zënës, kjo ishte e tëra për orën mësimore, deri në takime tona të arshëm, miru të dhe mirë mbeqë.